Adhurus basketbollit, mirë se erdhët në episodin e parë Assist Talk. Në fakt është ky asisti 626 edhe i pari për vitin 2026. Vit i ri, formati i ri edhe me ndryshimin e trendeve mediale, me do e mos edhe asisti, po duhet mi përcjell të ndryshime, por natyrisht gjithmonë duke sjell risi dhe duke qenë avangard, sikurse ka qenë prej 2 tetorit 2001, kur ka startu, domethënë para një qerek shekulli. Kemi pushu në vjesht, e di që ju kemi mungu, na keni shkrujt, keni kërku dhe ja, po kthehemi, po ju plotësojmë dëshirën, por me një format të ri, jo në televizion, por me verzion të ri në YouTube dhe rrjetet sociale të Asisti Online-it, mediumit të parë dhe ekskluziv shqiptar për basketbol. Kjo nuk është risia e vetme, ato do t'i shpalosim në vazhdimsi, sepse shumica që me njëhni e dini atë matën teme s'ka munal. Kështu asisti nuk po nalet dhe ka me vazhdu me qenë promotori numër 1 i basketbollit në vendin tonë. Risi sonte po, mirë po, gjithmonë temat në asist janë aktuale dhe speciale, një nga këto temat pa dyshim, jo vetëm basketboll dhe sport, po përgjithësi në Kosovë. Ditëve të funit ka qenë zgjedhja e Beg Berishës për kryetar të klubit basketbollistik Sigal Prishtina. Është përfol shumë, ka pas shumë reagime. Njerëzit janë ndonë 2 tabore pro et kontra, ka pas kundërshtime nga tifozët Prishtinas Plisat, madje kjo punë është bërë aq e madhe sa ka shku deri te Ministria e Kulturës, Rinisë së Sportit edhe Agjencia Antikorrupsion. Gjitha këto sonte në Assist Talk me personazhin kryesor të kësaj ngjarje, me mua dhe me ju, kryetari Sigal Prishtinës Beg Berisha. Beg, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Beg, ky lajm ka bo shumë bujë. Ma shumë që i pluhur zgjedhja juj si kryetari Sigal Prishtinës se sa kur kandidu për kryetar të komunës Prishtinës. Pse ndodhi kjo? E për mene kandidaturën time për kryetar të Prishtinës. Edhe ajo kandidaturë ka qenë krejt e sinqert, me një ekip të mirë, me një program gjithë përfshirës, ku i përfshim edhe sporti, do më thonë me thekë zleqanë. Edhe të e pa nevojen që duhet me ndiku edhe ku të muj me dhonë kontribut për sportin përgjithësi, po në këtë rast për basketbolin, mu kanë afru do njerëz, kontribus, dashamirës, njerëz që e dojnë sportin, e dojnë basketbolin, sepse ai klub që është më i trofejshmi në Kosovë, edhe përballet me disa probleme aty, me disa përçarje, me disa. Tash dikush e ka pa të nevojshme që duhet marrë dikush, një personalitet, nështë ta kanë pa që muj me i afru do keq kuptime, do idhënime, do dilema, do me i hek, mënyrë që me i afru njerëzit edhe me i kanalizu, me kontribut gjithë në fushën e vetë, aty ku janë më të mirë për me pas sukses klubi. Pastaj, nështë ta shpjegimi nuk o kun bash tamën për njerëz, edhe këtë vit u përballëm me shumë zgjedhje. Do më thonë me 3 por zgjedhje. Unë isha në zonën fushatën time për deputet kuvendin e Kosovës, cilën e kryva, edhe e patalon që filma zgjedhje unë me u marrë me qëtim. Tashti sa i njohun e problemet na për shoqata, na për klube, e di që nuk janë të lehta. Edhe e morra këtë obligim për shkak se plot njerëz aty ishin kolegë të mi të kur kam studiu shkenca sportive. Njerëz të mirë, do më thonë si sekretari, basketbollist, sportist, dashamir, tifozë, gjithçka, edhe mboli pak përshtypje kur një prind i një basketbollisti e i shku puna dhe aty sa nuk nike siguri për fëmijën e vet aty në klub ose më lujt ose për shkak do probleme aty do sharive do. Kjo më ka motivu mas shumti. Edhe o paralajmëru një kuvend, ko morë pjesë në atë kuvend, ku kom fitu me shumis votash, se për ndrysh ata ishin krejt njerëz të ngjashëm, do më thonë dashamirë të sportit, që unë i një. Pastaj fillun do problemet vogla do dilik. Po të ndërprej këtu, keni ardhur në kryt klubit për me të vërtet në një moment delikat që e përmendje, kemi me hi pak në detaj më vonë. Tash e sa kohë, do të thonë plisët kanë protestu ndaj ish udhëheqësisë së klubit, edhe këto protesta kanë kulmu me hedhjen e mjeteve piroteknike. Kjo vazhdimisht po rezulton me ndërprerjen e ndeshjeve.
Si përshret ti këtë situatë, edhe pse po ndodh kjo, konkretisht? Kjo është edhe po m'duket që këtu qysh jam të skanu situatën edhe qysh i kam rezultatat që po ndalin nga atij skanimi, këtu i ka përzi durt pushteti. Edhe ka gjetë njerëz, aty ka dashamirë të sportit, edhe dihet që tifozët ata qatë punë e kanë, më thonë. Mirë po keqpërdorimi i tyre prej pushteti, sepse u pa pastaj reagimi i ministrisë që më kanë thonë që s'ka ndodhur kurrë ashtu. Më thonë paralajmërim ose gjykim para se mu kry vepra se është konflikt interesi. Manej u lajmëru fill një buleshka i antikorrupsionit, kjo ju ka dhimbë shumë, nashta tu e ditë personalitetin tem, që edhe muj me i sanu ato probleme, me i afru njerëzit, edhe ju ka duk që ju kanë thonë aty tifozëve ndoshta që ja u ka morë klubin kë. Edhe une nuk jam basketbolist, as nuk jam tifoz, që kjo është e vërtet, që une nuk jam basketbolist, por një sportin përgjithësi, kështu e kom studiu. Këto pastaj ka deputet kuvendit Kosovë që është shku në sallë edhe dalë me ato politika jashtë sportit. Dhe më thonë thëj këtë deputeti, një deputeti dopt. Pastaj ishte reagimi Kone ki fjallën. për këtë Kërqelin. Okay. Dhe më thonë ata ishin hi për me kriju përqamje, për me kriju dilema, edhe qëllimet e ty janë bashkë për me kap edhe klubin edhe me shfrytzu sepse qëllimet e mia janë krejt sinqerta për klubin. Pastaj reagimi Bugujev që kjo deputetja të e shpërnda këtë ministrisë një farë lloj paralajmërimi. Këto si duket dhe bën ky Hajrullah Qeku e ka një farë inoti pe garës për Prishtinën diçka. Edhe e kuptova pastaj ç'sh bëhen këto zona. Mirë po, sporti nuk mundet me funksionu kështu. Nuk mundet me pas sukses. Edhe dikur e pava që përdojnë me kriju një farë kauze, si kur une jam në pushtet, edhe përdu me marë klubin ose me shti politikën klub, se unë atë klub e kom gjetë me që ato probleme. Unë muj me i nëresh ato probleme. Është vërtet që jam deputet, edhe presidenti i klubit Sigal Prishtina me status është ma shumë në aspektin përfatsus, nuk ka të bëj konflikt interesi as kur gjahis. Mirë, e thamë ka reagu Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit duke u thirrë në ato se jeni deputet i zgjedhur dhe se ushtrimi detyrës kryetarit në Sigal Prishtina paraqet shkelje të ligjit për parandalimin e konfliktit interesit. Tash po më intereson, si qëndron çështja në këtë aspekt, a është me të vërtet konflikt interesi, përderisa ende nuk jeni certifikuar si dhe betu si deputet i kësaj legjislature 3. Pjesa legale e përzgjedhjes teme është krejt në rregull. Ky vakum kohor derisa të betohem, derisa të mushi, dhe më thonë deklarimin e pasurisë, dhe këto nuk ka asnjë problem. Këta janë ngut me reagim. Pastaj ne kam bënë një kërkesë personale në drejtu antikorrupsionit me mashkru me letër. Unë nuk më interesojnë konferencat. Ti kallëzon a është në raport me statusin, a është konflikt interesi. Pastaj më ka bo përshtypje, se tash po më qoj njerëzit edhe kish, do më thonë precedone, kur një deputet e veç e ka konsumu qatë, do më thonë njëjtin rol. Si kryetari i klubit, pastaj ka konsumu edhe mandatin e deputetit. E ka plot këto që jenë bo. Mirë po, ti e përmene që është bo një buje madhe. Une jam një njeri që e nisi punën edhe e kry. E para ka qenë me jafru ata njerëz. Une me jafru problemet, dilemat, kryesin me tifozët, sepse ajo është shtëpia e jonë tash, ma që jam edhe në aty, edhe suksesi është i garantuar veç kur ka mirëkuptim, konsensus edhe kur nuk ka dilema. Sepse kur tek qysh në thelb, aty ka veç akuza të pabazume të i gjujt njoni tjetrin edhe ndoshta menojnë për në lloj interesi anaj sen. Sa më përket mu, unë sportin e shoh veç si vullnetar.
Unë bile nuk e kom ditë si morën rruga njerëzit, po lojtarët po e shoh si angazhim vullnetar. Çashtu vjen, nëse njeri u shprehet se unë e du Prishtinën, ose unë e kom të shpirtit, atëherë ti nëse paguash e tani i bën $100 për më orë në lloj pagesë, atëherë nuk është që pedojsh ti. Unë nuk deklarohna shumë kështu për dashurinë të çfarë do llojshme, unë kom qef më punu për mi mri objektivat, unë jam një pak ma ndryshe, ma ftofti shoh këto gjona. As që është tash pare që më kom tifoz as. Nuk kom idhuj as, nuk e një basketin që ashtu se s'kom lujt në herë basketball, po që e njën këtë pjesën kështu. Komu kthy prapë të shkjo, po du me mbet të reagimi Ministrisë Kulturës, Rinisë dhe Sportit, ti e përmende cilat mundën me qenë arsyet të këtij reagimi, po e pash tu i përcjell këto ditë edhe një deklarat për Klan Kosova, drejtori i agjencisë e përmende Yll Buleshkaj, po e citoj: aktualisht Beka është pa mandat, gjithsesi ndodhet në periudhë tranzicioni. Rase ai rizgjidhet dhe certifikohet në funksion publik, atëherë në parim do t'jeti obligum të tërhiqet nga pozita që nuk janë në përputhje me funksionin publik që ushtron. Bek, po më intereson, po intereson edhe publikut, nëse vjen pyetje deputet apo kryetar i Sigal Prishtinës, çka ki me zgjedh? Kështu, mas jem këtë segmentin kohor dhe i në betimin tim, edhe unë duhet me përzgjedh se ku duhet me majtë, që unë nuk menoj që ka konflikt interesi, edhe nëse ka aty shtyrje që me bo, unë në qitë segment kohor ka me i pajtu, ka me orientu, edhe ka me bo klubin me funksionu. Pastaj, përzgjedhja jam deputet i Kuvendit Kosovës, është e rëndësisë nacionale. Ne po përjetojmë një degradim shoqëror, politik, populli është u përballë me vështirësi të mëdha, edhe dihet që 8 muaj ditë nuk kemi kon gjendje, as kemi mujt me kriju institucione. Edhe unë e shoh në një tarë metafort problematike këtë punë, edhe tash e kam me bërsh prej votuesve të mi, prej atyre që presin, prej meje, me orientu kapacitetin, potencialin, ka që ajo. Unë e du Kosovën, e du Republikën e Kosovës, e du venin tem, edhe më duhet me dhonë kontributin në atë aspekt. Normalisht, edhe klubi është e rëndësishëm, edhe këtu do t'ja gjojmë qarën. Dhe më thonë, kjo është pjesë ma vogël edhe ma kollajshme. Para se përmende që nuk i lujt basketball, mirë po e përmende një fakt shumë interesant, ki studiu Fakultetin e Kulturës Fizike, shkruajtur tash shkenca sportive. A mendon sekretari një klubi basketbollit në këtë rast, në sport, po në basketbollit këtë rast, pa tjetër duhet me qenë sportist? Jo, ekzistojnë disa nivele. Lojtari duhet me qenë basketbollist. Trejneri duhet me njohë taktikat e strategjisë, me u kalu në mënyrë pedagogjike lojtarëve. Menaxhimi nuk është do më mujt me ditë edhe me pas në qef, nuk ka ku më shku ma mirë. Mirë po menaxhimi i kryesisë, i klubit, i financimit, i orientimit të strategjive që është me mri sukseset, nuk është i nevojshëm. Basketbollin e Kosovës, asnjë kryetar momentalisht nuk ka qenë basketbollist, shumica janë biznesmena. Edhe në të kalumën ka qenë kështu. Por tash u bë e madhe. Pse po ju pranon Bek Berisha? Që pse ju pranon? Ka në këto kundërshtimet politike, a ke pa që dikush dikuje thot ti je djali i shpionit. Dikush e thot ti je narkoman, dikuj i thojnë ti je diçka tjetër, a des për du. Edhe ka kësi kundërshtime, tani e deli thot ti ne jo ti je qashtu. Une kundërshtimin politik e kam mu mas shumë të mujnë më thonë nuk je për i Prishtine, edhe mujnë më thonë diçka qështu. Ose si e basketbollist, ose mund më akuzu dikush që si e tifoz që unë e pranoj ato se sa hi është qashtu. Mirë, po edhe që s'jam për i Prishtine nuk merr në asë muar se tu ma punë, se unë në fakt jam për i.
prej Prishtinë kam jetu gjatë to edhe para lufte edhe nanën e kam prej Prishtinë edhe. Domethënë nuk kam këso dilema. Unë akuzat i kam që so dëbuta në to. Ani që menuhen me i zmadhu edhe. Po nuk mu i më gjojnë që aso sa në tjera. Po e shohim situatën me plisat. Si planifikon me zgjidh këtë problem, me te kalu situatën aktuale si ti vazhdimisht po fol me bashku, me parafëru, e ki marrë po e shon një pozitivitet të te. Pa marrësish prej këtyre akuzave, po i te kalon disi qetë ashtu. Përvoja bënd vetëm, po si kimi bin tifoz se ti e zgjidhja e duhun për Sigal Prishtinën. Kështu, akon, une Bek Berishën kërkush nuk mundet me gjithë në shpatull të puls, as në filxën të kafës, as nuk shona në Facebook me njerëz. Une përballa me njerëz, edhe ashtetuna me ta. Edhe une së shpejti ka me iftu, edhe kanë kallëzu ku i kanë problemet e tyne. Edhe besoj që nuk ka problem që nuk ka zgjidhje. Edhe këtë e bëj kështu me ndjenje, e bëj me respekt e me dashuri edhe për sportin edhe për të ardhmen edhe për me i afru popullit. Dhe thonë nuk e kam nëj dilem që nuk kemë pas sukses për marrë që aty. Nëse deklarohen që me të vërtet dojnë me pas sukses. Unë e di mi a kalzu rrugën. Edhe di mi kalzu njerit kur ti për deklarohesh që për dënë, e për dënë për smori për vepran keq, atër i thamë dashurin, faliminierës për dashuri, po duhet me hiqë në kanal edhe me dhonë kontributin se cili për njerë. Qashtu më rjetë suksesi, ndryshe nuk e di. Ku e shë Prishtinën mas 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj? E shë Prishtinën më spari të afru, me një pozitivitet, edhe me suksese. Aty ka njerë që ata që kanë ditë me i pru sukseset, i binë prap, po jo vy një energji, një shtytje, një afrem, shumë ka rëndësi njeri me u pajtu, me u afru, me i hek dilemat. Mund ka ndodhë me afru njerës që janë kon problemet të mëdhaja, jo që që janë krejt artificiale këto që janë kur gjojq. Edhe suksesi është i garantumi, i pashmangshëm. Konkretisht po më interesat, folem përgjithsisht, po konkretisht, përveç takimit me plisat. Kush ka me qenë në ekipin i cili ka me punu zbashku me juve? Mënyrë që me sjell e stabilitet edhe që të harmonin e cila po mungon në klub tashë një kohë. Po bum duhet me më kallëzu ata ku është problemi mas pari. Okay. Me identifiku problemin edhe me zjedhë. Pastaj ata kanë me po se me kon kanë punë. Më thonë ti për kërkon qëto po që e merë. Kush ngarkohet me përgjësi, kom i lypë përgjësi. Në qitë segmentin kohor që ta shqyrë që kjo, pa të lashe as me antikorrupcion, as me ministrisë, unë do të respektoj gjitha ato ligjin e Kosovë, statusin e klubit e gjitha. Mirë po do të kontriboj që në i kush që i ka jetë marak për më mëri në i pozicion me dhonë kontribut, ka me pas kështu pa pik problemi. Në më thonë, urna, hajde ullu dhe dëshma e vetën. Nuk ka krejt të më thonë kanë me pas mundësin me dëshmu vetën për ato që ka mujnë me bo. Mirë po edhe duhet me pas, nuk duhet me nëzon gjumi pasaj se duhet me mëri suksesin për ato që ka e premtojnë ata. Se qështu funksionon e premtimin, pasaj premtimit shtin me u mobilizu që mi mëri bile 80% që atyre që e ke thonë. Krejtë në fund, po të lësme për mbyllë shkurt, e bisedum pse Beka son e bën, apo pse bash Beka mundët me bo. Se Beka e bën, kajt i bëj, kajt njetë që ako marrë përgjësi i kom qitës tanë. Me sinceritet, me burni, burras, shto më ullë, edhe me i diskutu nuk ka problem që nuk mundët me u zjedh edhe me të vërtet Beka e bën, edhe keni me pa që e bën. Bek Berisha, për fund, krejt për fund, a ka diçka që s'kom pyte kështë dasht në shtu? Jo, unë jam rregull veç shpresoj që ky popull të vedisohet edhe të i kalojmë që të periudhë të keqe tërë që kemi përjetu, edhe i ftoj krejt njerëzit që janë intelektualë, që kanë ndjenjë, që dojnë venin, me u përfshi në shpenajt onash. Këtë situatë muj me kalu krah për krah, tonë bashkë. Kush sa din, gjithë kush në të vetën
me dhonë ka një kontribut vogël për të mirën e përgjithshme. Bek Berisha, faleminderit që ke qenë mysafiri parë në Assist Talk, në rikthimin e Assistit në Asisti Online, tash e tutje shifëm në palestër. Në siguri, faleminderit edhe ju. Adhurus basketbollit, ishte ky Assist Talku i parë si vazhdimsi e Assistit, emisionit të parë në histori të mediumeve shqiptare në përgjithësi ekskluzive vetëm për basketbol, me mysafirin ekskluziv special sonte me temën më të nxehtë aktualisht jo vetëm në basketboll dhe sport, po në Kosovë përgjithësi. Tash e tuti në ndihshin Asisti Online dhe UEFA-shi numër 1 për basketboll Asisti Online, edhe në kanalet tona zyrtare YouTube, Facebook, Instagram, që besa tash edhe në TikTok, thash po i përcjellim trendet me lajmet materiale më ekskluzive të basketbollit. Në fund e dini çka ju porosës deri në takimin ton të radhës. Zamra ty e letin ngro dashuria për basketbol.